Sipas vetë temperaturave të ulta që na shoqëruan këto 2 javë të fundit me qindra familje në qytetin e Pogradecit kanë pasur dëmtime në sahatet e ujësjellësit. Siç mund ta shikoni, jemi në hyrje pallati ku sahatet janë jashtë funksionit sepse janë thyrë si pasojë e ngricave dhe temperaturave mjaft të ulta dhe për këtë arsye ato janë zvendësuar me disa fleksibla të cilat po bëjnë për momentin furnizimin e të gjitha shtëpive ku pati dëmtime me ujë të pishëm. Fleksibla të cilat në fakt janë paguar nga vetë qytetarët gjatë kohës të cilat janë zvendësuar me një çmim prej 6000 lekësh të vjetra. Në fakt ajo se çfarë konstaton, nëse do të futesh në çfarë do lloj hyrje pallati, është fakti që sahatët janë në këtë gjendje, një pjesë që kanë mbetur aty apo shikon edhe fleksibla të vendosura. Ne kontaktuam në lidhje me këtë çështje edhe me përfaqësues të ujësjellësit të Pogradecit se çfarë do të ndodhë me këto sahate të dëmtuara. Na është konfirmuar fakti se janë në proces testimi dhe në proces verifikimi se sa ka shkuar deri më tani dëmi i shkaktuar si pasojë të temperaturave të ulta. Ndërkohë që sa i përket mënyrës se si do të paguhen këtë muaj faturat e ujit, pretendohet që të vendoset një faturë afrofe ose do të paguhet sa çka që janë vlera e muajit të kaluar, pra sa mund të keni harxhuar muajin e kaluar, do të paguani të njëjtën vlerë edhe këtë muaj. Ndërsa kryesorja sa i përket sahateve, pritet një vendim i asamblesë së ujësjellësit se kush do t'i paguajë dëmet e këtyre dëmtimeve. Pra, do t'i marrë përsipër kostot ujësjellësi i Pogradecit për t'i zvendësuar këto sahate apo do t'i paguajnë vetë qytetarët. Nuk ka ende një përgjigje zyrtare dhe konkrete në lidhje me këtë çështje, pasi ende është në proces kjo lloj pune dhe asambleja nuk ka marrë një vendim. Por nëse do të merreshë një vendim që do të paguajë, do duhet të paguani qytetarët, sigurisht që kjo do të rëndonte në kostot në xhepat e qytetarëve. Mbi gjitha vendimi do të jetë mbi faktin se sa do të jetë kostoja e ujësjellësit për të bërë zvendësimin e këtyre sahateve. Dim që një sahat i tillë koston të paktën 120 euro për shkak se është një sahat me wireless dhe duke marrë parasysh se sa shumë sahate ka të dëmtuara në të gjithë qytetin e Pogradecit, vështirë që ujësjellësit i marrin përsipër të paguajë të gjitha këto shpenzime vet. Çka do të thotë që me shumë gjasa një pjesë të parave do të duhet ta paguajnë edhe vetë qytetarët, pavarësisht se faji i dëmtimit të këtyre sahatëve nuk ishte i tyre.